Qeveria italiane po shqyrton një plan prej 930 milion euro për të inkurajuar njerëzit që të dorzojnë makinat e tyre me benzin ose naftë dhe në vend të kësaj të blejnë automjet elektrike. Paketa në diskutim nga Ministria Industrisë do të përfshi stimu financiar me vlerë deri në 13.750 euro për të lejuar qytetarët me të ardhura vetore më të ulta se 30.000 euro të heqen dorë nga modelet e tyre me benzin ose naftë që janë më shumë se 20 vjeçare në favor të modeleve të reja të automjeteve elektrike. Objektivisht ndryshimi flotës automjeteve të Italis, e cila është një nga më të vjetrat në Europë, Plani gjithashtu do të mbështesë familjet me të ardhurat të ulta dhe blerjen e automjeteve të prodhuara në vend. Plani do të prezantohet në një takim me përfaqësues të sektorit të automobilave në një shkurt. Regjistrimet e automjeteve të reja në Itali u rritën me 19% në vitin 2023, në rreth 1.57 milion. Pjesa e tregut të automjeteve elektrike të Italisë është më e ulët se në ekonomitë e tjera të mëdha europiane, në të njëjtën një kohë pas viteve të rritjes së shitjeve, shenjat e përdorimit të automjeteve elektrike në Europë përhapen më ngadalë. Audi por anullon planet e ti për e automjeteve elektrike për të shmangur nga rkimin e fabrikave dhe trektarve me sëritis më të nga të shqitjeve. Në të torë shefi financiari Mercedes-Benz Group e përshkroj konkurencer në apsire e automjeteve elektrike si brutale dhe të pashëndetshme. Bashkimi Europian ka gjasa të përmbush objektivat e ti të fundit të dekades për automjetet elektrike, nëse bloku nuk përmërson politikën industriale dhe të automjeteve, nuk arrin të nëzirin së shpejt e më të lira.